hese. Dhe kjo është paka shumë kjo gjendje. Në anën tjetër, LDK-ja ka numër të vogël të fuqisë politike në kuvend. Ka pa ashtu probleme me po, ashtu me garden e vjetër në subjekt politik. Shto kësaj edhe këto probleme që i kanë tash edhe që po shfaqen me dorheqet, me pak nacit që janë mrena aty. Një dorheqe është? Dy dorheqe janë. E njera e cila u negociu e pastaj vendosen me vazhdu tutje. Një është tash, një është të konfirmuar, zonja Shqipe Mikis. Janë dy dorheqe dhe njera arritën me mbyllë këtë çështje dhe mas një 4-5 ore me u deklaru me thonë nuk kam dhënë dorëheqje, unë vazhdoj me qenë në LDK. A është deklaru Sibelja, po? Po, po. Okay. Tash